E kam ndjekur skuadrën e Bylis, kemi bërë analizën tonë për këtë ndeshje së bashku me lojtarët. Ata kanë një ekip të mirë, por lojtarët e mi do të japin gjithçka për të marrë 3 pikëshin. Është e rëndësishme që në fillim të kampionatit të grumbullojmë sa më shumë pikë, kështu që nuk duhet i lejojmë vetes të humbim. Nuk mund të mendoj që tani për pozicionin që duhet të zëm në kampionat. Nuk është kjo filozofia ime e të punuarit. Aktualisht synoj që djemtë e ekipit të përshtaten mirë me njëri tjetrin, pasi ka prurje të reja, dhe të marrim takimet një nga një. Pas disa muajsh do të nisë të mendoj se në shpozita duhet ta mbyllim kampionatin.